Më 5 shtatori kthehet në mesin ton Nën Tereza bashkë me skuadrën e madhe të artistëve shqiptar me renome ndërkombëtare. Të bëjmë bashkë kujtimin dhe respektin. Të këndojmë live himnin e bijes son të madhe. Të dashur bashkëdhetar, gonxha jon nga Shkupi na fton të jemi bashkë me 5 shtator në qendër të Prishtinës, me qëri të ndezur, të festojmë me dinjitet e krenarisë shqiptare 105 vjetorin e lindjes së nënës tonë të madhe. Është një ngjarje e madhe, të cilën dëshirojmë ta festojmë të gjithë së bashku. E janë me ne. Sponsor medial Radio Televizioni i Kosovës.